Në pyet e Vincit, aventura e të riut Leonardo dhe miqve të ti vazhdon. Ata duhet të zbulojnë se kush e ka anijen e mistershme që pan pas ujvarës. Leo ka tërë natën zjuar dhe po kontrollon hartën e zonës. A i se di se natën ose gjuan ose fle gjum. Unë preferoj të fle. Nuk arrita kuptoj se si mund të shkoj një anije pirate në Vinci nëse lumi që vjen nga ujvara merr drejtim tjetër. Zgjohuni! Kemi diçka të rëndësishme për të bërë. Të lumt, Leo. Mëngjesi është shumë i rëndësishëm. Për tek manastiri i braktisur, shpejt, nxitoni! E dia, edhe sot do të rrim pa ushqim. Të lumt, Leo. Më duket ide e mirë të shkojmë te manastiri edhe të mbledhim anafera. Në fakt, unë dua të shkoje të përballim sy më sy me piratët. Piratët? Atëherë, ne duhet të thrasim Tilion. Ja ku është, ikim. A e vutëre, ka manaferat më dha nga Joana tje. Po pa tjetër, ti mund të shkosh, ne të arrim më vonë. Le të ngjitemi në kuvert. Un kam dëgjuar se shters të hipësh në anijen e një pirati. Një pirati? Do të ishin me fat. Duhet të jenë të paktën 10 aty. Një ose 10 nuk ka shumë rëndësi. Rëndësi ka të ham. Thonë se piratët janë kuzhinier shumë të mirë. Nesër do të shkojmë në manastir dhe do të zbulojmë thesarin, ose mos më thënë që në Grigjo. Në regull, Grigjo! Mos më thirë më Grigjo! Asë njës duhet të marrë vesh që unë jam pirati Grigjo. Por si duhet të të thërasim? Më thirë pirati i zi i zbet. Përse asë kush nuk duhet atë di që a i është pirati gri? Histori e gjatë, ta them një herë tjetër për para një pjate me makarona dhe bretkosa. Të kemi kujdes, a i që ka gjetur pergamenën është tinak. Dhe gjo vrasës, as flet do të me zë më të lartë. Duhet të kemi kujdes, a i që ka gjetur pergamenën është tinak. E kuptova, do të kemi kujdes. Kush e ka gjetur pergamenën do të përfundoj shumë keq. Për këtë gjë do të mendojnë piranjat e mjetë më dha. Mirë, pra, mirë, do të bëhemi gati për të shkuar në manastirë. Ej, po prisni pak, më duket se diçka po lëviz aty. Kur unë të them tre, duhet ta kapim. Një, dy. Mjau. Mjau. Që nga vetëm një mace. Bëhemi gati për ankorim. Erën tjetër, nëse thon prap se jam vetëm një mace, unë do t'i gri si salam. E me qëra fjalet e salami. Kur do t'ham tani, ha? Më duket se është përvoj e bukur të hanë piranjat. Pa prisni pa, por nëse të qelsi që gjetëm në shpel, të jetë a i që të qonë për tek thesari? A i ke marrë me vete? Sigurisht, Tilio, jepja qelsin të lutem. Nuk do të ketë fest karnavalesh këtë vit. Të një largoni se e kam punë. Sa keq që nuk do të ketë paratë për karnavale këtë vit. Më duket se nuk po kupton gjën më të rëndësishme, vlla. Çfarë? Nëse nuk do të ketë paratë për karnavale, atëherë ajo që ne pam është një anije vërtet piratësh. Ti do të thuash se në atë shpell ndodhen piratë të vërtet? Sigurisht, a nuk e kuptove kaq? Gjim, ndi! Ndalo me njëherë, frikacak! Eja, tani shkojmë te Plinia që ti marrim borç, sferën edhe skifterin.
Nëse nuk e gjen skifteri Leon, ne duhet të hym vetë në shpellën e piratëve. Në pjesën e pasme, Chelsea ka të gdhëndur kthetrat e një skifteri. Besoj se nuk do të jetë aq e thjeshtë të gjejmë thesarin. Doni të thoni se do ikim në shtëpi tani? As mos e thuaj atë fjalë. Tani do të rrim të gjithë të fshehur këtu. Asnjë mos lviz. Po këta tri mosha kush janë? Janë spion. Nëse do mund të ushqej me ta bimën ti me mishgrënce. Pa prit pak, le të marrim vesh se nga vijnë dhe kush janë. Mos ta lëndo. Hej, qetësi ti, më lër mua të flas. Unë edhe këta frikacakët këtu jemi fëmijët e Zotit të Vinçit. Oh, fëmijët e Zotit të Vinçit. Shumë mirë. Po çfarë bëni ju nga këto anë? Ne kemi rënë në gjurmët e Leos edhe bandës së tij që po kërkojnë një thesar. Një thesar? Dhe ju doni ta gjeni para ti apo jo? Sigurisht që po. Mirë, unë do t'ju ndihmoj ta gjeni. Ti do t'jesh krahu im i djathtë. As mos të shkoj fare në mendje pirat koti. Dgjoj këtu vuglusha, nuk e di se po flet me piratin e zit të qartë apo do që ta shtyp si brum byreku. Jo, lëre të vazhdoj. E pra, po ju them se nëse nuk e drejtoj unë operacionin, atëherë do dërgoj skifterin tek babai im, edhe për pak sekonda ju do të bëheni pirat në kafaz. A më dëgjua ç'thash? Mos e merrni seriozisht, po bën shaka. Unë nuk bëj kur shaka. Si të dëshironi ju, zonjush. Bëhemi gati për të zbritur në tokë. Pirati gri është vërtet i nak. Mos e thirr më pirati gri. Përse? Histori e gjatë. Ta tregoj një herë tjetër përpara një pjate me pilaf dhe me lutë skënete. Gjokunda, ma e pak qelsin të lutem. Kthetër shqiponje, e çuditshme. Këtu nuk jetojnë shqiponjat. Babi im e ka parë një herë një shqiponj. Ishte në majën e shkëmbit të dhive. Me basë se Leo do të na çojë tani tek majë e shkëmbit të dhive. Si mendoni, a shkojmë një herë tek majë e shkëmbit të dhive? Çfarë ju thash? Po, po, ne nuk hipim dot në majën e shkëmbit të dhive. Këtë herë Lorenzo ka të drejtë. Murgjit nuk mund ta kençuar thesarin deri atje. Po, është e vërtet, Gjokonda. Ikim tek maja e shkëmbit të dhive dhe më pas vendosim se çfarë do të bëjmë. Më thoni kur të vijë ora për të krahë. Çfarë do ndodh? Një moment, mund të kenë shkuar në majtë shkëmbit të dhive duke përdorur balona me flak. Por balona të tilla nuk mund të mbajnë dot peshën e një njeriu. Po, por nuk është të thëmë të qojnë njerës, mund të qojnë edhe diçka tjetër. Për shëmbull thesarin? Edhe mundet. S'ta mbetet gjë tjetër veç t'a shohim. Po, por si me ndoni ju se do shkojmë në majën e shkëmbit të dhive? Jo, e di se çfarë po mendon. As mos u shkojnë dërmënd. Denojni këtë thua të spres! Mos e arxo primën kod, ky është vetëm fillimi. Por si do të ngjitemi deri në majën e shkëmbit të dhive? Ju do të mbani kontrolin dhe unë do të hidhem. Më pas, ju do të vini dhe të më merrni me një litar. S'ka gjë më të thjesht, ki besim tek ne. Na duhet që ta ndjekim. Brando, mezzo brando, tutto brando. Ndërtoni me njëherë një makineri fluturuese si ajo e Leos. Duhet të vini nga kjo ana këtej, u kokshypa. Eja një më mërë një pas 5 minutash! A mendon se do të funksionoj? Jo, por e kam një plan tjetër, mos u shqetëso, vëllaçko. Brando dhe mezzo brando, hip një sipër dhe ti tuto brando, shtyja të gjë me gjithë fuqinë drejt shpatit të malit. Da
tani çfarë të bëj? Mbyllë sa i padobishëm që je. Tani duhet të vazhdojmë me planin tjetër. Merrem unë me të. Fundja jam apo si jam unë, shefi? Oh, është një dek panje. Misteri po bëhet më i ngatërruar. Forza, Lorenzo, hidhe litarin. Leo, a e gjete thesarin? Jo, tamam, por gjeta diçka tjetër. Do t'ju a tregoj sa po të zbresim në tokë. Mua më duket si dek panje. Kjo është një dek panje. Tani na ngele të gjejmë se çfarë kuptimi ka. Shumë mirë, pra një dek panje e gdhendur në një flet bakri. Tani jemi barazim, i dashur Leo. Shihemi në lëvizjen tjetër. Dëgjo tani, tuto Brando. Tani lëviz duart dhe ishi këmbët. Kështu Brando jam mund të nxjerr kokën nga gjuin. Më pas do të kthej shpatullën dhe tuto Brando do të dal nga poshtë.